أستغفر الله. Secili musliman e ka obligim dhënien e sadakas. Than, o pejgamberi Zotit, e çka nëse nuk gjen? Ai tha, do të punoj me duart e ti, do t'i sjell dobi vetes dhe do t'i jap sadaka. Pastaj ju tha, e çka nëse nuk mund ta bëj këtë? Ai tha, do t'i ndihmoj të plokshtit dhe ati që ka nevoj. Pastaj ju tha, e nëse edhe këtë nuk mundet, atëherë pejgamberi tha, le të urdhëroj për veprat mira apo për veprat hajrit. Ata than, e nëse edhe këtë nuk e bën dot, a i tha, le të përmbahet nga sheri të vepruarit veprat këqia, kjo për te është sadaka.